manipulantëve që e kanë manipulu një vdekje si vajzën time, domethënë 3 vjeçare, se vajza ka ndru jetë po atë ditën kritike me të 4-tin, 2-tin 2026, edhe kështu që i falenderoj pa përjashtim gjitha mediat, gjitha portalet për mundësinë, për hapësirën që ma kanë ofru ta jep opinionin tem publik, që tregoj bashkëqytetarëve të mi, që tregoj të gjithë shqiptarëve anë mban botës ku jetojnë e ku veprojnë, se fëmijën tem, vajzën tem e kanë myt me dur të veta, e kanë manipulue rastin si një fëmijë 3 vjeçar, mas me pas ndjenja si prind që janë, pa më parasysh, pa përjashtu anë sociolog, doktoresha. Doktoresha ka qenë Dafina Bytyqi Shabani, bia e Cem Bytyqit. Edhe atë ditë kritike, vajzën e kom hospitalizu me datën 3-tin 2-tin 2026, do me thonë me 3 shkurt, të nesmën e kanë shtinë në sallë të operacionit. Pejat i momenti, pej orës 8:05 të mëngjesit, vajzën nuk e kam pa, faktikisht bashortja e ka sjell në sallë, se unë e kam qenë rrugës duke ardhur pej fshatit, se i kom pas edhe 3 fëmijë në shtëpi, o dash më kujdes dikush për ta. Bashortja ka qenë në repartin e ortopedijës, në QKK, me djalin edhe me vajzën. Edhe po atë ditë kam pas me kry intervenim edhe djali edhe vajza. Po vajza e kish pas terminin e para, ka qenë e listume, edhe e kanë marrë bas sha më kanë njoftu bashortja gjatë rrugës në telefon, edhe i kom pas thonë janë mujnë me dalë transkriptet që kam bisedu në telefon, mujnë me verifiku edhe policia, prokuroria, që shka i kom thonë në telefon bashortës time, që mos ta fusin vajzën e sallë pa prezencën tem. Fidan, po më intereson, më falë që po ndërpej, po do të lidhem këtë, për shkak se deklaratat tua janë shumë të forta që ke dhënë vazhdimisht në media. Do më thënë, si pas teje është, doktorët nuk e kanë tregu punën e tyre profesionale dhe vajza ka ndru jetë. Apo na tregoni si ka qenë gjendja e vajzës, kur e keni sjellë për operim? Ka qenë vajza mirë? Jo që ka qenë mirë, vajza u konë me disponim të plot, janë kamerat e sigurisë, i kanë marrë policia, prokuroria e rastit i ka të gjitha filmimet që shka qenë vajza, çfarë gjendje ka qenë, përjashtim që asoj anomalie me shputat konve, une nuk e kuptoj. Të bake nuk e kuptoj për çka rrethonat, për çka me ardhë deri te vdekja e një pacientit kur ka problem me shputat konve. Të kish pas ndonjë problem me frymarrje, të kish pas problem me mushni ose me probleme kardiale, është evidente do të mi parashiku gjitha paramasat për me ardhë deri te konstatimi që a është për më fut në operacion qaj pacient, apo s'është për më fut në operacion. Une mendimi jem edhe bindja jem është shumë e fort, edhe shumë në aspektin, po ta thom me përgjithësi penale dhe morale, po ta thom se vajzën e kanë myt me dur të veta në sallë të operacionit
edhe është problemi baki se qysh mundet një pacient ju ka përjashtim orës 10-45 minuta kur u dalëm ka njoftu doktoresha më ka thonë se vajza e ka kryer operacionin. Po na tregoni, ti tha se i tha shoqës që mos të fusin sallën e operacionit pa ardhune. Të pritën ty apo e kanë futur në sallë? Jo. S'm kanë prit, kanë thonë, njerë kishin thonë po pe presmi, unë i thash, të liqeni Badovcit jam, shumë shpejt muj me ardhë dhe e kom vozit kerën, po të betona veturën e kom pas veturën me qira. Me qira e kom pas. Edhe po i publike ma kanë ndihmu shumë, ma kanë ndihmu një kujshi aty, i tjetër i fshat është, pjarra jam një tash të ati djali shumë, djali i ri, është shumë djali mirë, ma ka pas dhënë veturën për një kohë shumë gjatë, abden edhe shërbim, edhe me qata i kom bajt fëmijën e smut, edhe më ka thirrë bashkëshortja në telefon, i kom thonë, i kom tregu mos ta fusin vajzën pa prezencën time. Ka thonë, po thoj po të presmi, momentet e fundit. Abden, lam të mira e fundit i shkon, i shton edhe anesteziologëve aty të hymja e sallës, edhe bashkëshortës, ku po më qënë mamë. Vajza, i shton të mjekë mamit. Jo, ja kish bo, jo të mjeku, po më du me shku të shtëpia babit. Të babi jam po du me shku. Edhe për ati momentit, ja kish bo me dorë të dua mam, edhe qaja është lam të mira fundit. Ti nuk ka rritë t'jesh në atë moment ku... Jo, nuk kam qenë në momentit. Më përshëndet me të bijën teme, me enxullin tem, se si prind nuk mundesh mi dallu as vajzat, as djem, po unë e kom përjashtu pak ma tepër e kom dasht edhe për probleme që i ka pas me shputat konve, edhe u kon pak ma hareshme u kon gjatë komunikimit, edhe u kon ma e dashne për muë, më ka dallus në dvetën si thmi, aja veç babin e ka dasht. Pik. Aja ka thonë babi jem është çdo sen. Si s'ke gëzof një tesh të emën dikush me marë, me përdor, me pa aja e pa ja ik, ose pi trupit, ose pi dore. Aja ka thonë është e babit tem edhe pik. Për jashtim, kur se arrej, edhe më rrinë para syve, ju konë do torte ja blesha, i kishke shumë qef, dhe me komplet janë, se di du më copa, se di sa i ka, a i komplet, më rrinë para syve, kur ja blesha baki, kuj në bre nuk ja dhoke një, ke këto janë babi jam i plenë, thmijat janë. As një thmijës tjetër, thmive të me tjerëve nuk ja dhoke, u deshke mi ja blesha i cilët ka një. Edhe aja e ka pas strikt, ka thonë kjo është, to janë thmijat, to mi ka ble babi jam.